Po, ne me vra një, me pas një mik, 3 vjetë burg del. Ti kur ke një problem, si e zgjidh, me shtet apo me mik? Jo, për kish lëshë për me shtet nuk ka 100 vjetë. Veç jo një mik o një lek. Po pse more, ekzistojnë akoma zarfet, lekët? Hala, prap mrapa jeti, për kishë ve lek, lek, ose miku. Po mirë me të zgjidh një Ene me problem. vra, po, ene me vra një, me pas një mik, 3 vjetë burg del. Po mirë me Po, vra dikë s'pare. ti do hysh në burg. Po në burg, po po të lek s'ke nevojë për 3 vjetë burg del. Po s'pate ke maruar, 25 vjetë, 100 vjetë. Po mirë sa lek jep atëherë për dalë nga burgu? A, për sa të duhen, 100.000 euro. I do prokurori e gjykata i duhen. Ka ndodhur ndonjë rast i tillë ty? Po si s'më na ka ndodhur. Po ma thuaj pak, cili ka qenë rasti? Rasti kam bërë në 17 vjet. Dhe si dole? Më dole me 17 vjet, po s'pata lekë me ta mrana. Ku të kishe pasur lek, do i Lekë kishe... kishëm ndër pri burgu, me Ramën e me Salën, dhe pri burgu, se janë bashkë. Ku qa pate bë ti 17 vjet në burg? Vjedha i lua pa dashje. Edhe 17 vjet në burg Zoti për një- 25 për vrasje, për 25 për vrasje. I rujt Zoti i rujt, po s'ka vej leku, vej leku i motër, leku. Lek, lek. S'ka, o leko miku, o leko miku, s'ka që.